Janë falenderuese çdo individi qytetar që un kam takuar dhe vazhdoj të takoj gjithë këto ditë dhe që më jep kohën dhe mbështetjen e ti në garimin tim për këtë garë. Do jem datën 15, akoma më falenderuese çdo qytetar i votuesin Tiranë që do e çoj votën ke emrin, ke numri 3, Leyla Përnaska.